Bërtiti Allahu Akbar, shqiptari ndalon pasagjerin që ndonte të hapte derën e avionit. Një 45 vjeçar me origjinë nga Shqipëria, por banues në Zvicër, përballet me një pasagjer në një avion nga Tel Avivi, i cili tentonte të hapte derën e emergjencës së avionit. Për këtë arsye piloti u detyrua të bënte një ulje të detyruar në Beograd. Pamjet rrëqëse tregojnë burrin duke bërtitur ndërsa Viktor Troboloni e neutralizon. Ishte peshërën, e ula në tokë dhe stewardesat i lidhën duart me lisë plastike. Na u desh të bënim ndalimin, arritëm të mbanim për 45 minuta, derisa arritëm në Beograd, u shpreh 45 vjeçare. Viktor arriti të mbante burrin revoltuar dhe mendimin e disa pasajerëve, disa stewardesat i solën kapset metalike të ajaps, disa pjesëqare gjithashtu pretendoj se sunmusit, bërtiste Allahu Akbar në mënyrë të përsëritur gjatë gjithë kohës.